Do të flasim tani për fenomenin e Big Brother me sociologun Gëzim Tushi, të cilin e kemi në një lidhje Skype. Përshëndetje dhe mirëserdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, duke parë dinamikat dhe sjelljet brenda shtëpisë së Big Brother, a mendoni se tashmë ky eksperiment social po kthehet në vitrinën e shoqërisë tonë? Po, pa diskutim, eksperimentet sociale këtë kanë si synim kryesor, kur ato realizohen në mënyrë dobishme. Do me thënë, ato përpiqen testoj nivelin e zhvillimit të koncepteve morale, të koncepteve të sjelljes, të komportimit social, të marrëdhënieve midis njerëzve në shoqëri, në një nivel të caktuar dhe natyrisht, për shkak të eksperimentit, pasaj synohet që të spostohet ose si thua të bëhet një paradigme re e ndryshimeve që duhet të ndodhin në shoqërinë shqiptare. Këto janë synimet e këtyre spektakleve këtu dhe në ditë botën. Pra, në një farë mënyrë, pavarësisht negacionit, pavarësisht kontestimeve që mund të kemi ne për këtë eksperiment social, në që sa i realizohet mbi qëllimet caktuara, të dobishme, utilitare, pragmatike, etike, etj., ato i shërbejnë shoqëri, sepse çdo shoqëri ka nevojë që të lëviz, ka nevojë të ndryshoj kufit, midis të lejuarës dhe të ndaluarës, midis të moralshmes dhe të pamoralshme. Dhe më mirë, sa mund të bëhen në këtë lloj eksperimenti, janë pa diskutim të domosdoshme. Kjo është ana e mirë, si thua, e këtij eksperimenti. Pa diskutim, unë jam i bindur që në shoqërinë shqiptare ka një reagim her pas herë dhe të drejtë, që kundër, si thua, kundër paradigmave, kundër modeleve, kundër mënyrës së sjelljes, komportimit që ndodh në shpinën e Big Brotherit, apo mesazheve që transmetohen nëpërmjet lojës së aktorëve që marrin pjesë në të. Por unë nuk mund të jem dakord me një qëndrim refraktar, me një qëndrim konservator, si pas të cilit këto Big Brother ishi dëmshëm, këto eksperimente sociale janë papranushme, këto sillin degenerimin e shoqërisë, këto po na prishin atë, po na prishin këtë. Më duket që këto ditirambe konservatore nuk janë të mira. Nuk po them që spektakli nuk ka të meta, nuk ka probleme, apo nuk ka, të themi, element toksik që ndikojnë për keqë në shoqërinë. Por ne duhet jemi të balancuar, pra duhet të shikojmë anën e mirë dhe anën e ndritur të kësaj gjëje për të qenë me të vërtet të ekuilibruar në vlerësimin e tij. Duke qenë brenda shtëpisë më të famshme në Big Brother, a mendoni se banorët janë të prirur më tepër të shfaqin sjellje negative apo sjellje të mira? Shikoni, në kushtet eksperimentale, aty kanë hyrë individ të ndryshëm, me personalitete dhe me formime kulturore të ndryshme, me background kulturor, familjar, edukativ të ndryshëm, me suksese dhe me dështimet e tyre në jetë. Dhe në një farë mënyre, ata e konsiderojnë, si thua, spektaklin si një mjet, si një instrument që ata mund të realizojnë diçka. Do me thënë, një pjesë, pavarësisht ai termi Big Brother VIP, sepse jo të gjithë janë VIP, dhe ka, besoj që jashtë asaj shtëpie ka njerëz të tjerë që janë më shumë VIP se sa aty, që kanë kontribute, kanë të themi kontribute sociale, kontribute personale, shumë herë më të mëdha se sa ata që janë aty. Megjithatë, ata janë përdorur në një farë mënyrë për të sjellë modele të caktuara. Pa diskutim, ata kanë projekte personale, kanë synime personale. Aty hynë njerëz të cilët mund të jenë askushi dhe duan të dalin dikushi. Dhe ky është një objektiv. Pra jo të gjithë do ta marrin atë pagesën e famshme me 100.000 euro, apo jo, njëri do e marrë atë pagesë. Gjithsesi mendojnë se gjithë kjo eksperiencë do të shërbejë për diçka. Pa diskutim, pra mund të hynë në Big Brother duke qenë një anonim apo një njerëz i zakonshëm në kuptimin jo të keq të termit, anonim, dhe pastaj pasi del nga Big Brother i del me pretenciozitete të caktuara sociale që kërkon të hysh në botën e medias, të bësh dikushi, të jesh i afirmuar në fushat caktuara të jetës sociale. Pra mund të themi që ky shfrytëzim është i dyanshëm. Pa diskutim, është i dyanshëm. Pra në një farë mënyrë edhe shoqëria përfiton atë që përfiton nga loja e tyre, megjithë që ka probleme, natyrisht loja ka problemet e veta, siç kurse shikoni aty jo të gjithë janë personalitete VIP. Aty ka individualitete, njerëz që kanë, të themi, mënyrat e tyre të sjellurit, kanë angazhimet e tyre, kanë mënyrën e tyre të sjellurit, konceptet e tyre të jetës, të gjitha shijeve të ndryshme që ka çdo individ. Megjithatë, në fund të fundit, secili prej tyre ka një projekt personal dhe për të realizuar këtë projekt pastaj krijojnë ato rivalitetet, konfliktet dhe keni parasysh që
duket sikur ka një lloj makiavelizmi, një lloj lufte për të arritur qëllimin e të themi pavarësisht nga mjetet që përdorim. Dhe këto kohët e fundit është agravuar shumë. Dhe po të vini re, njerëzit me të drejtë kanë një lloj shqetësimi që kjo situatë ku shpesher njerëzit përdoren jo si qëllim, po si mjet për të arritur rezultatet e tyre dhe këtë kemi në shumë raste aty, ëh. Ata erë bëjnë me qëllim, pastaj e bëjnë dhe pa qëllim. Po për ne që jemi jashtë dhe që gjykojmë në mënyrë të ftohtë, i kuptojmë që këto instrumenta që ata përdorin, qoftë dhe kur janë asociale, edhe kur janë jo humane, edhe kur janë agresive, edhe kur janë bulliste, edhe kur janë ziliqare, edhe kur janë ambicioze, të gjitha këto instrumente, të cilat në një farë mënyrë duhet ta pranojmë, janë instrumente të jetës postmoderne dhe ky eksperimenti sjellje të vërtet që në kohën e sotshme ne nuk mund të kërkojmë të themi njeriu në provet, njeriu që është i edukuar moralisht, sepse ky është nga gjërat që po i shqetëson njerëzit, sepse njerëzit kanë filluar të kenë pretendime etike. Kërkojnë që nga Big Brother të gjejnë modele etike, të gjejnë skema, të gjejnë paradigma, ndikime në formimin e njerëzve. Jo, nuk e ka këtë qëllim. Big Brotheri nuk e ka këtë qëllim. S'mund të kërkojmë ne asë që Big Brotheri të na konsolidoj konceptet tona etike, fetare, filozofike, ideologike, politike, tjere dhe jo. E kemi gabim. Në qëse kërkojmë të gjëra, jemi në terenin e gabuar dhe naturisht do presim gjën e pa dëshiruar. Pra nuk është një emision edukues? Shikoni, nuk mund të them që është anti-edukativ, sepse ne në shoqërinë shqiptare e kemi fare kollaj edhe unë kam vërë që ka një lloj nihilizmi të plot ndaj këtij eksperimenti social. Ai ka defekte plot. Dhe unë mendoj që është e nevojshme një ridimensionim i konceptualitetit dhe i filozofisë atij eksperimenti për të sjellë në shoqëri edhe një minimum vlerash, por keni parasysh që kemi të bëjmë aty me qenie që janë në konkurrencë, janë në garë dhe njeriu që është në garë, që është në konkurrencë e ka vështirë të mendoj për module morale apo etike për të dëshmuar për të kënaqur publikun apo për të kënaqur pritmënit opinionit publik. Ata janë në një garë dhe kjo bën që në një farë mënyre më shumë se sa këto instrumentet humane, sociale, morale etj. Janë ca të tjera që kanë të bëjnë me një lloj egoizmi, me një lloj individualizmi, me një lloj ambicie, zilie dhe në fund të fundit ajo që ne mund të mësojmë është pikërisht kjo dikotomia midis anës së mirë të konkurencës, të rivalitetit, të suksesit, të luftës për të arritur atë, dhe pastaj të mjetave të tjera të themi makiaveliste, që janë të pranishme dhe në shoqërinë shqiptare, sikurse është intriga, zilia, mashtrimi, gënjeshtra, që aty i kemi ndeshur që nga rastet të veçanta deri tek ai rasti i famshëm i patologjisë së improvisuar të paktën deri tani të Luisit që unë nuk e njoh dhe nuk kam ndonjë A mendoni se banorët shfaqin karakterin dhe personalitetin e tyre të vërtet aty brenda apo janë të nxitur nga sfidat që ndodhin, nga e gjithë dinamika e lojës për të nxjerrë një anë tjetër të karakterit, sepse shpesh ne dëgjojmë që ne nuk jemi këta, jashtë nuk jemi siç veprojmë këtu, po shfaqim disa anë të sjelljes sonë që nuk do t'i kishim imagjinuar. Dhe dua të komentojmë edhe pak për efektin e turmës. Shikoni, zakonisht kur bëjnë eksperimentet bëjnë në mënyrë artificiale. Pra do të thotë që Big Brother është një spektakël, është një, të themi, një mënyrë eksperimentale për të testuar në elementë të caktuar të jetës sotme sociale në përmjet individve që janë inkorporuar në këtë eksperiment. Nuk është eksperiment i parë, unë kam lexuar me qindra eksperimente që janë bërë për të zbuluar gjërat caktuara të shoqërisë. Nuk është rasti këtu se s'duhet bëj tani kështu erudicione, po janë me qindra eksperimente që kanë bërë amerikanët, të themi që nga vitet 1940, njëherë për lumturinë, njëherë për ambicien, njëherë për zilin, njëherë për këtë, njëherë, domethënë i përdorin. Në këtë rast keni parasysh që kemi njerëz që kanë hyrë në një lojë dhe natyrisht kur hyrë në një lojë do të thotë që ti je i përcaktuar në kornizën tënde, ke një plan personal, ke një synim të caktuar dhe për të arritur këtë qëllim dhe këtë synim ti je i detyruar të ndjekësh ato rregulla që të afrojnë drejt suksesit. Dhe ky është problemi. Ky është problemi që shpeshher njerëzit që shikojnë nga jashtë thonë që si ky u sol kaq agresiv, si ky foli me fjalë jo të hijshme dhe jo të moralshme, po në fund të fundit është në një lloj trushnie dhe keni parasysh
që ata janë të izoluar në një farë, ata nuk janë kamje. Pikërisht ky izolim, izolimi, të mos paturit kontakt me familjarët, me shoqërinë, me jetën e përditshme, a mendoni se justifikon dhe të gjitha sjelljet e tyre? E, pa diskutim, po të kishte se do kishte intervenime nga jashtë, të themi, në që se do intervenoni konceptet morale, konceptet fetare, konceptet sociale, ndikimi familjes, ndikimi shoqërisë, ndikimet e komuniteteve për kacë të artistëve, kujun, të aktorve, të njerëzve të tjerë, natyrisht loja do të ishte ndryshe, po duke qenë që ata janë në një epruvet, në thonjë sa, të izoluar nga reagimi, nga opinioni publik, bën që ky testim të jetë një lloj testimi antropologjik, do të thënë i pastër, i kulluar, i reagimit njerëzor ndaj rrethanave të caktuara. Ktu pastaj është çështja duhet bërë skonto. Sa i shërbejnë këto eksperimente shoqërisë apo ndryshimeve, sepse në fund të fundit, shikoni, unë ajo që pres nga Big Brother gjithmonë kur ndodh, dhe nuk e pres unë, e presin tërë sociologët, është pikërisht një spostimi i kufive të vjetër midis asaj që lejohet dhe asaj që ndalohet. E dini pse është ky reagim kaq i madh i opinionit publik në Shqipëri dhe kudo kur ndodh, se nuk është vetëm këtu, edhe në Itali dhe në Francë kur bëjnë eksperimente të tilla, ju e dini, ka reagime pozitive dhe negative, retrograde dhe afirmuese. Pikërisht sepse modulet që ofrojnë aty bien ndesh me traditat, bien ndesh me zakonet, bien ndesh me kulturën tradicionale që kemi deri sot. Po, në fund të fundit, të them të vërtetën, ajo që pres unë është që pikërisht Big Brother mund të shërbej, edhe pse me dhimbje, edhe pse në mënyrë të padëshiruar, me një tentativë për ta spostuar atë kufirin e vjetër të të lejuarës. Pra, aty ka ca gjëra, të cilat kur i diskutojmë nga shtëpia ne themi, ç'është kjo më, ç'janë këto sjellje, ç'është kjo rrugaçërim, ç'është kjo, si ka mundësi, si bile, sikurse e dini, po presin njerëzit janë me ankth, a do ndodhë në i flirt i vërtet apo në i marrëdhënie seksuale, sepse si kurse e shikoni, shoqëria shqiptare akoma i ka obsesione disa nga këto gjëra të cilat bota i ka ka përzyrë. E në fund të fundit, ne duhet jemi të kujdesëm. Unë nuk them se është në një eksperiment lucid që është i tërë i shkëlqyer, ai ka anën e tij të mirë, ka dhe anën e errët. Unë do të kërkoja që Big Brotheri, vëllai i madh, producentët duhet të përpiqen që nëpërmjet aktorëve të përpiqen të sjellin një minimum të vlerave sociale që i duhen kësaj shoqërie, të vlerave morale, pa bër doktrinarizëm, pa bër moralizime false, sepse unë e kam thënë dhe herë të tjera, po ka disa prej tyre që nuk e pranojnë konceptin tim, sipas së cilit ne jetojmë në një shoqëri postmoderne, liberale, të individualizuar dhe natyrisht çdo njeri ka konceptin e vet për të mirën dhe për të keqen, për të bukurën dhe për të shëmtuarën, për shëndetshmen dhe për patologjike. Ne duhet mësohemi me këtë shoqëri tolerante, me këtë shoqëri tolerante dhe mendoj që Big Brotheri duhet të japë një mesazh shoqërisë, duhet jemi më tolerant kur i gjykojmë ata aktorët që janë aty brenda dhe të mos marrim skeptin. E vërtet, duke gjykuar edhe nga komentet, duke gjykuar edhe nga komentet që shihen, pothuajse edhe ne njerëzit që jemi janë shkopjojmë sjelljet e tyre. E, pa diskutim, parimi imitimit, do më thënë, është i pranishëm. Këtu ka një problem. Dhe ky problem është, unë tani po dalë në kratë shoqërisë dhe të opinionit publik, sepse kini parasysh që atë emision, atë spektakel, e ndjekin edhe fëmijët, për fatë keqë, e ndjekin edhe të moshuarit, e ndjekin edhe fetarët, e ndjekin edhe asketikët, e ndjekin edhe liberalët, e ndjekin edhe të gjithë njerëzit, e ndjekin edhe homoseksualët, pra e ndjekin të gjitha atë spektakël. Pra, se cili reagon si pas formimit të ti, të themi kulturor dhe ideologjik, dhe kjo bën që nuk ka një mas vlere që presim që me bravur të dali gjithë opinioni publik të thotë, ua, e ureka, kësa bukur kësë spektakli, kësë zidi problemet që ka shoqëria shqiptare. Jo, kazani mathi shoqërisë shqiptare, problemet që ka shoqëria shqiptare, kazani mathi problemeve që kemi është aq shumë i madh sa që nuk mund të përzihen kaq kollaj me lugën e vogël të Big Brotherit. Në këtë kontekst, Big Brotherit ne duhet të kërkojmë vetëm atë që i takon, dhe jo më shumë se ç'i takon. Pyetja fundit në vazhdim të asaj që sa po thatë edhe më parë, përse është kaq i ndjekur ky fenomen në ky eksperiment social Big Brother? A mos na jep aq shumë kënaqësi të shikuarit të njerëzve të tjerë gjatë veprimtarisë të tyre të përditshme dhe aq më tepër kënaqësi pastaj për të biseduar për pikërisht për këta njerëz? Ka shumë arsye. Para njëherë që opinioni publik shqiptar është i lodhur nga ato bravurat e jashtme të themi të jetës politike,
të kësaj demagogjisë të një lloj inercie që ka shoqëria shqiptare dhe i presin këto gjëra sepse aty ka të pakën ka një dinamizëm të jetës së vërtetë. Pra aty njerëzit shfaqen pa këto alambikimet ideologjike, fetare apo të themi të manjak lëkejeve të ndryshme, janë shfaqjet të vërtetë ashtu siç janë. Domethënë aty kemi individ të caktuar, të cilët pastaj bëhen personalitete në mbi bazën e lojës si kryen. Opinioni publik natyrisht ka nevojë edhe të shlodhet, sigurisht ka nevojë edhe të shlodhet, ka nevojë edhe të mësoj. Ju e dini që parimi i imitimit në jetën sociale është i parim shumë i rëndësishëm. Dhe të jeni të sigurt që një nga përgjegjësitë që ka Big Brother është pikërisht se ndikon, është ndikon pikërisht në ndërtimin e moduleve dhe të paradigmave të ndryshme të sjelljes. Dhe këtu është problemi që ndikon edhe për fëmijët, edhe për adoleshentët, edhe për të rinj, edhe për të rriturit, edhe për të moshuarit. Në këtë kontekst, u them që duhet pak më shumë përgjegjësi sociale kur ndërtojmë spektakle të tilla që kanë një rezonancë publike kaq të gjerë. Dhe fakti që një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare, unë nuk e di se s'kam një audimetër për ta matur se sa është përqindja atyre njerëzve që ndjekin në mënyrë të pandërprerë këtë spektakël, por jam i bindur që janë një shumicë goxha e madhe, sepse unë shikoj reagimet në rrjetet sociale, është tema e diskutimi i ditës, madje deri në nivele inkrementaliste për të marrë edhe me si u vesh, si u xhvesh, si e takoj, e puthi, nuk e puthi, i foli, nuk i foli, u zu, nuk u zu. Pra të gjitha këto tregojnë që interesimi publik është jashtëzakonisht i gjerë. E në këtë kuptim them që këto spektakle që kanë vlera sociale, apo që kërkojnë të sjellin ndryshime të paradigmave, të modeleve, të moduleve, të mënyrave, të sjelljes, të komportimit social, në jetën tonë personale, në familje, në shoqëri e tjerë, është shumë i rëndësishëm. Pak më shumë kujdes për ndërtimin e këtij spektakli do të ishte shumë i dobishëm. Pra unë nuk them që ai ishin ndritur, ishin shkëlqyer, ai ka anën e tij të mirë, ka dhe anën e tij të errët. Zoti Tushi, ju falenderojmë që dhatë opinionin tuaj në Dritare Televizion dhe që ishit sot me ne. Faleminderit. Faleminderit juve për ftesën.